Kryeministri Edi Rama dhe deputetja e Partisë së Lirisë Monika Kryemadhi kanë replikuar sot në akuzë referuar një artikulli se kishte përfituar para ruse. Rama bëri thirrje qytetueshin akuzat për artikullin dhe dokumentet e publikuara nga Eureporter, i cili më pas shiu artikullin, duke sqaruar se kishin ardhur nga një burim i pakonfirmuar. Por fill pas statusit të kryeministit Rama, ka ardhur edhe reagimi i Kryemadhit. Në një dalje për mediat nga Partia e Lirisë, Kryemadhi tha se kjo është një fushat dezinformuese me akuzat pavërteta, duke denoncuar porositësit e shkrimit. Deputetja Partisë së Lirisë dha detaje se si Rama ka përdorur Tal Hanan, një shërbim izraelit i njohur për këto spekulime, në bazë të pagesave e që përdoren nga lidere autokrat për të sulmuar rivalet politik. Monika Kryemadhi nuk ka patur dhe nuk ka asnjë llogari bankare jashtë territorit të Shqipërisë. Dua të konfirmoj se nuk kam asnjë marrëdhënie biznesi jashtë territorit të Shqipërisë, si dhe nuk kam qenë kur aksionere në asnjë kompani private, as brenda dhe as jashtë vendit. Edi Rama, shoku i ngushtë i planeve ballkanike me Aleksandër Vučić, mund të ketë përdorur të njëjtat shërbime të izraelitit Tal Hanan për të prodhuar edhe fushatën e shpifjeve kundër emrit tim. Kryemadhi tha se ky sulm vjen pas denoncimeve të saj për aferën e incineratorëve, për cilën tha se do të vijojë të publikojë fakte. Teksa deklaroi se do të përballet në gjyq me shpifësit, Kryemadhi bëri dhe një apel për drejtësinë. Unë si kallëzuese e incineratorëve nuk i kthehem pas kallëzimeve të mia për faktet flagrante të shkeljes së ligjit nga Edi Rama, Erjon Veliaj, Armando Subashi dhe të gjithë zyrtarët e zinxhirit të këtij grupi mafioz. Për gjithë shqiptarët duhet ta dini se këto shërbime të dezinformacionit janë të gjitha të financuara nga parat tuaja. Ndaj parat për inqeneratorët nuk ndalojnë, sepse ndaj Erjon Velia i paguan çdo ditë inqeneratorin e Tiranës. Organizata izraelite Tal Hanan, të cilës ju referua Kryemadhi, është e përfshirë në një fushat baltosje të rivaleve politik të presidentit të Serbisë Aleksandër Vučić, duke e falsifikuar dokumente bankare. Sipas një artikulli të projektit ndërkombëtar për raportin e krimit organizuar dhe korrupsionit, publikuar në datën 24 mars të 2023-shit, thuaj se këto shërbime nxistin mediat proqeveritare serbe që të botonin histori rreth llogarive të supozuara të kundërshtarit të Vučić në offshore.